Ja Biktishi, Lasani, Harrison, Lakai, Shestani, Memchai, Evans, Woods, Barakcia. Trajneri i skuadrës shkodrane është Vladimir Ivankovic, bashkroati i cili ka zënë vendin e Bulgarit Bogdanovi, i cili ka qenë pra në rallët e skuadrës shkodrane, është larguar nga stafi, kështu e ka parë stafi shkuadrës shkodrane për të larguar trajnerin bulgar. Ndërsa miqë nga Durrësi prezentohen me këta lojtare, Griffin, Zlala, Elezi, Shtini, Hamati, Proj, Pelisser, Pasha, Hysenagulli, Michael, Birçaj, Bakic, trajneri i skuadrës dursake është i mirë njohuri Nikola Milatovic. Këta janë gjyqtarët e takimit, Ervin Korçi, Elvis Allaraj dhe Edison Gjoni, dhe ka filluar takimi dhe topin e parë në drejtim të koshit dhe kanë lojtarët dursak. Është Hamati, një basketbolist i njohur, ka luajtur edhe në rallin e skuadrës tonë, ka kombinuar bukur me Gjonin, hapa të Hamatit, ka depërtuar, i zbuluar, ka shënuar koshin e parë të takimit, u lëqin dursakët 2-0, madje në depërtimin e tij, Hamati ka fituar dhe të drejtën e një gjuajtje të lirë pas depërtimit të koshin shkodran. Hamati tashmë një lojtar me një përvojë, dihen derat e këtij lojtari, është treguar i sakt nga goditja e lirë, ullhesin dursakët 3-0. Çarkullojnë bukur topin lojtarë shkodranë në këto momente miqve nga Durrësi. E kanë dursakët topin në zotërim dhe është numri 10 i tyre, Pelisser, dhe ky një basketbollist me një përvojë. Kombinon me 7 latin i Senagoli, do thoja gjigandin e basketbollit shqiptar. Është kontingenti e ekipit përfaqësues, kombinojnë bukur dursakët dhe gjuan nga distanca për 3 pikë, numri 10 Pelisser. Dëgjohet dëshmima gjyqtarit kryesor Ervin Korçi. Janë shkodrane të cilën kanë gabuar tek zona e tyre dhe lojtarët dursake kanë të drejtën e topit nga vija fundore. Është gabimi i dytë personal për shkodranet, asnjë të tillë nuk kanë kryer dursakët dhe njëri lojtarët e Teutës me topin zotërim. Ka gjuajtur një bukur 3 pikë për skuadrën e Teutës Durrësi për skuadrën e Teutës. Gjithë si që ka bërë në këto moment e posë, si duke skuadra shkodrane gjithë një në takimet në palatin e sportit Qazim Dervishi në periodën e pare, si ku luajnë të stepur dhe në disa takime rallazi, kundështarët kanë triumfuar në palatin e sportit Qazim Dervishi me gjithatë të shojë minutat në vazhdim se vlaznia në vazhdimit e takimit ka shfaqur me të vërtet një forcë karakteri në gjithë takimet që janë zhvilluar pra në Qazim Dervishi. Lojtarët dursak kanë fituar të drejtën e dy goditjeve të lira dhe është Hysenagulli, i cili është distanca gjuajtjeve të lira, ka gabuar në gjuajtjen e pare, kërkoj një gjuajtje të shkurtër dhe topi është përplasur tek hekuri, ballore pra, ka humbur mundësinë e parë Hysenagulli. Do të tentoj në goditjen e dytë, është treguar i sakt, me gjithë se me pak peripeci, koshin është kjo pikë pra është e vlefshme për Senagullin dhe dursakët u leshin 6-0. Janë shkodranët tani me topin zotërime, Vos bullojnë në rrejt lojtarët e vllaznisë nga mbrojtja dursake, ka goditur Vos, përsëri kanë gabuar shkodranët, e zotërojnë topin lojtarët e dursake, është Pelisser me topin zotërim. Një lojtarët e Teutës Durrësi çarkullojnë dëndur topin, 10 sekonda nga aksioni i tyre, tentojnë për 3 pikë, ishte Elezi, më pas Hamati, ka goditur Hamati, me gjitha të kanë zëtruar topin, shkodrane nuk të rgoti se ti sakë të Hamati, basketbolikës e shkodrane dhe me një pikër ishe Vladimir Ivankovic, kërkon të shumë në takimet e playoffit ku të fitoj të paktën finalen. Janë lojtarët e vllaznisë me topin zotërim. Organizatori Hudson, mjaft teknik dhe i sakt në goditjen e tij. Hudson i ka dhënë pikët e para skuadrës shkodrane. 2 vllaznia, 6 Teuta. Hamati për skuadrën dursake, kombinon shkurazi me Pelisser, mbrojtja e rrejtë të lojtarëve të vllaznisë, përsëri Hamati ka depërtuar.
Julie Nebuker, for Kagabuar, Kagabuar Hudson, Kapurpiduar, Staflarti, Staflarti, Hitzelagoli, dhe kashënuar pikën e 8 për skuadrën dursake. Gabojnë këtë momente basketbolistët shkodranë të cilët e kanë topin pranë koçit skuadrës dursake, Shpatlarti Evans. Me sa duket, lojtin njerëz vijeve kufizuset pushës dhe në këtë momente. Delisër ka shqetsimin e Thomas dhe një herë lojtarët e të utës, Bakic. Gjyllet për një moment zona dhe një shkodranët e kanë zotuar topin dhe vos kombinon shkudazin me organizatorin Hudson dhe nuk ishte shtëbënde tjetër Pelisër dhe se të ndalon të në mënyrë të gabuar Hudson i cili po orvate i dhe koshit dhe kanë dërhyre lojtarët e të utës duke shkaktuar një faul. Preskon formacionin trajnerit skuadrës shkodrane, në të momente duke larguar Evans dhe në lojë është Erjon Faslia, numri 4 i skuadrës shkodrane, i cili ka zotrimin e partë të topit. Numëri 5 au në adresë të basketbolit në Shkodran, pikërish organizatorit, Sai Hudson, topi nga vijansori për skuadrën Shkodrane. Për sëri Hudson, kombinon me Vos, i cilës pason lojën për tek Thomas, isat në tërpi Thomas, ngret pesh entuziasmin në qazim tërvishi. Një tërpi kësh i bukur i Thomas, 7-12 e uta. Griffin, organizatori skuadrës të utës dursit, një lojtar me një përvoj, shpalur kampion në skuadrën e Tiranës, ta një duan në skuadrën të utës. Për sëri dursakët, Hamati, ka goditur Hamati, e ka bua gjuajt e ati dhe Harrison për shkodranët e ka rëndyre topin, bulohet rrejt nga dursakët, Hudson, ka goditur nga distanca për 3 pik, e ka buar. Ka ndërhyr shkodranët, kanë rikuperuar, Faslia e ka zotruar topin, ka goditur Faslia, nuk i binte topin duarve ti, për sëri shkodranët, e kanë zotruar topin, Faslia pranë koqit,
pike buku, jak sobie buku i składasz kod ramię, kągu jedzia, bez szwedniecie nie ty pikasz, na te pik distanca. Powacjonie na czas interwisji, publikuj zjawisz kod ram, masz te składane w was niska, a pułapenie moment bakiec i cili na dynutyne simpelne Harrison. Topika profundua e jetë zbija dhe të vizit të në fusha si prekur për të fundit e me sa duke nga letarë në Shkodrane dhe topi të akon basketbolizve të skuadrës të utës nga Vjansore. Topi pra është nga via fundore, i takon basketbolistëve Dursak. Duhet skuadra Shkodrane të marrë masat mirë në adresë të shtatlartit i Senagolit. Duhet një mbrojtje më e fort nga i gjigantit Dursak i Senagolit, sepse pikërisht aty kalone dhe i të momente loja Vraznis në mbrojtjen e shtatlartit i Senagolit, i cili shfaqet disa e rrezikshëm nën koshin e madje duke shënuar pikat e shmuara për skuadrën Dursake. Duhet të marrë më tepër iniciativë në lojën e saj organizatore për skuadrën e Vllaznisë, ku Hudson duhet të marrë më tepër përsipër lojën e Vllaznisë. Fishka vetuan këtë moment e Hudson, i shkëlqyer në pasimin duke nxjerr zbuluar pasline, i cili ka shënuar dhe shkurtohet në maksimum distanca 11 Vllaznia, 12 Huta, një pikë diferenca. Topin e kanë përsëri basketbolistët Dursake, kombinojnë bukur midis tyre, është Griffin, zhvillohet rreth nga bojja Shkodrane, kërkon nga distanca dhe çfarë koshi. Çfarë koshi tre pikë është Griffin, që në sulmon Shkodrane, kanë gabuar. Nxitohen basketbolistët Shkodran dhe Griffin ishte ai pra i cili ka qetësuar disi shokët e tij duke shënuar në momentin më të bukur për skuadrën Shkodrane. Griffin i duron 3 pikë të shmuara skuadrës Dursake. 15 minuta, 11 Vllaznia, Hysena goli. Juajti Dursake, të kërish në mërë 20, po nuk koordinojnë si duhet, po se ka humbur të otin, këtë të një shpejti. Këtë të një shpejti Dursakve ishte Michael, i cili kone për vatej nën kosh për ta quar të otin, pikër isha tje me gjithate, ka ndërhyrë Hudson, faul, goditje, e janë dy gjuajtja tjera për skuadrën e të utës. Trajneri i skuadrës Shkodrane Ivankovic në këtë moment ka ulur në stol organizatorin Hudson, do akrokitet nga publiku dhe në vendin e tij e ka zënë Llazani. Dy gjuajtje tjera tani për skuadrën Dursake është Michael Clement, ka realizuar të parën. Gjashtë në djetë e uta, një në djetë Vllaznia, të shojmë goditjen e lirë të dytë, ka gabuar në të dytën dhe në koshën. Pasti e ka zëtruar topin dhe Llazani e ka topin zëtërin. Organizatori Lojës Shkodrane në këtë moment është pikërisht Llazani, pra në pozicionin një Llazani. Vos, ka goditur Thomas e gabuar gjuajtja e tij, nxitohen përsëri basketbolistët Shkodranë. Rame, mjafti i bukur pasimi për tek numër 22 Michael, kanë gabuar Dursakët e zotërin Shkodranë, Thomas, duke detyruar Michaelin të ndërhyrë në mënyrë të gabuar. I katërti gabim për skuadrën Dursake, për sëri i rivëndja ansore për skuadrën e Vllaznisë, cila do të rifiloj lojën për nga rivëndja ansore. Llazani për tek Thomas dhe njerë Llazani kërkon Vos, mjafti fuqishëm Vos, ndjerë Thomas për tërpi, ka goditur
minuti pas shumë repetive ka përfunduar në kosh, tre pikësh i shmuar në momentin e duhur për skuadrën shkodrane. 14 vllaznia 16 e Uta. Dursakët në topin zotërim. Ishte e cila përgatite për një tjetër zëvëndësim dhe kapitini Sestani është pikërisht në fushën e lojës. Harrison është ullur në stol. Dy godit e tjera për Pelisër, në një përvoj, ka realizuar parën. 17 e Uta, 14 vllaznia. Ka humbu gjojtja rrejt e skuadrës Dursake. Thomas shmang një bukur Pelisër. Ka gjuajtur nën kosh. Nuk ka shënuar vllaznia dhe skuadrës Dursake. Ka të drejtën e rivëndjen topin loj nga via fundore. Pelisër. Koordinohet si duhet me topin, dhe një shkodranët Lazani e për klas topin e trupin e lejtarëve Dursak i ka ishtë tek Pasha, topin për vlasdin nga vijan sore. Lazani ka shqetsimin e Pashës, Thomas në të momente, Shestani, një bukur Shestani, me përvoj Shestani, ishtë këllqire Shestani. Ishtë këllqyër, veprim individual, shpon 2-3 pas këllëvejt Dursak dhe i vetëm në nënkosh shënon një pik, një dy pik është shmuar për skuadrën shkodrane, 6.000 vllaznia, 7.000 e Uta, përsëri një pik distanca. Dursakët, bojtja rrejt skuadrës vllaznise, ka ndërjur Hamati, dhe qita të topit përfundon një zbjeve kutizuse, topin nga via fundore për vllaznin. Shkodranët kanë bështetjen fuqishëm nga publiku zjarë. Shestani ka shqetësimin e Hamatit. Shestani ka gabuar. Shestani ishte nga lidhë dhe ka përfunduar perioda e parë. Një ndeshje me të vërtetë e bukur, rivalesh. Ka nisur perioda e dytë dhe pas një aksionit skuadrës vllaznise, skuadra shkodrane ka arritur të fitoj një faul, dy gjuetje tjera për vës. E ka nisur Dursakët në stol me Isanagollin e Bakish, të cilën kanë hyrë me njërën pushën e lojës duke zënë vendin e Pelisër dhe Hamatit. Dy gjuajtje e tjera për skuadrën e vllaznisë ka plotësuar dhe skuadra Dursake 5 gabimet. I sakt dëpos, për herë të parë barazohen shifrat pikërisht në sekondat e para të periodës dytë. 17 vllaznia, 17 e Uta. Gjuajtja e dytë për Vos, i sakt dhe vllaznia për herë të parë kalon avantazh. 18 vllaznia, 17 skuadra e Teutës. Dursakët me topin zëtërim, i Senagoli. Njapi sak në pasimin e tije. Numëri 22, Michael, gabojnë Dursakët e kanë zëtëruar shkodranët Lazani. Ka goditur, me gjithatë nuk ka shënuar, zëtërojnë përsëri shkodranët. Nën kosh pasmija, vlasmija ka shënuar pikën e njëzët. 20 vlasmija, 17 e Uta. Ovacione në qasim Gjevishi dhe izgjuar Nikola Milatovic. Pra entuziasmi e publikut me një herë ka thirrë skuadrën. Takët nga via fundore, Bakic kombinon me shokët e tij, pikërisht Michael me topin zotërim, më pas Rame, tepër i ndihshëm, basketbollist me vlera, me përvoj, ka shërbyer bindshëm nga dëmtimi. Ka munguar. O, kanë gabuar Dursakët, dhe Vosë ka gjitur një bukur. Topin të koshin skuadrën Dursake, 22 vllaznia,
ostatni vjetë skuadra bursake e cila periodën e dytë është e përgjumur. Bakic për 3 pikë dhe çfarë ka bërë Bakic? 3 pikë për skuadrën bursake, 22 Vllaznia, 20 Uta. Topi për Shkodranët i zbuluar dhe një veprim i shkëlqyer i Shestanit, por topi nuk i bindet duar vetë të tij. Një veprim mjaft i bukur, megjithatë nuk shënon Vllaznia dursakët. Bukur Rami. Dhe njëherë dursakët, Pasha, tepër i lidhshëm, nën kosh nuk ka shënuar, e kanë zotruar e topin lojtarët e Vllaznisë. Nga bukur Tomas për tek Vos, dhe njëherë Tomas nga distanca për tre pikë, përsëri ka bërë Shkodranët. E kanë zotruar përsëri topin. E përgjumur dursakët e mbrojta të Utës në mbrojtjen në markimin 1-1. Është larguar nga fusha e lojës këto momente për dursakët Rame dhe Pelisër për dursakët dhe Vllaznia ka kryer një zëvendësim, është larguar Tomas, vendin e tij e ka zënë Harrison. Nga vijansori topi për Shkodranët. Vllazani kombinon me Faslin, Vos qarkullojnë topin, dëndur basketbolistët Shkodran, asë një hapsirë të mbrojta dorsake, topi për Faslin, i cili ka fituar të drejten e dy gjuaj dhe tjera, janë dy lojtare të shtatë lartë, të cilën mbulojnë njëri tjetin, Faslia dhe Hisena Goli, dhe Vllaznia ka fituar të drejten e topit, nuk kemi dy gjuaj dhe tjera, por topin nga vijansori për skuadrën e Vllaznisë. Largohet Pasha për dursakët, vendin e tij e ka zënë Hamati. Ose i Shkodranët, Lazani. Nga distanca për 3 pikë, Shestani i shkëlqyer Shestani, ovacione në Qazim Dervishi. 25 Vllaznia, 20 Uta. Dhe një Shkodranët, mjaft bukur Lazani. Mbulohet rrem nga dursakët, kërkon një fal publiku, me gjitha të ka vazhduar loja dhe Shkodranët ka ndërhyrë në mënyrë të gabuar në adresë të Hysen Agulli, i cili shfaqet pak sa i nervozuar në këto momente, shalom disi loja ati në periodën e dytë, ku në periodën e parë ishte mjaft i sakt, në periodën e dytë Hysen Agulli nuk ka shi i ati niveli pra i periodës parë. Në kosh Hysen Agulli ka gabuar për një moment, me gjitha të korrigjone, dhe shënon 2 pikës për skuadrën e tij, 25 Vllaznia, 22 Uta. Topi për Shkodranët, Vos, Shestani, ka shqetësimin e Hamatit, dikur ish shumë skuadrët, dhe njërë Shkodranët, Lazani, një bukur, po shkoshin në zjerë, shokët e ti dhe Harrison, 3 pikë të tjera për skuadrën Shkodranë, 28 Vllaznia, 22 Uta, distët atmosferën që Azim Dervishi. E kjo loj e shpejti duhe skuadrës Vllaznisë, të e të sakë si do mos të gjuajtjet për 3 pikë, dhe njerë dursakët dhe shkave për një i bukur i lojtarëve të Utës, Bakic ka depërtuar 2 pikë për skuadrën e të Utës, 28 Vllaznia, 24 të Uta. Dhe njerë Shkodranët, Harrison, Lazani, qarkullojnë topin deri në sekundat e fundit aksioni Shkodranët, dhe njerë Vos në kosh, ka ndërhyrë numër 10 të skuadrës dursake, Pelisër, detyrohet të ndërhyrë në mënyrë të gabuar, dhe Vos ka fituar të drejtën e dy gjuajtjeve të lira. Gabimi i dytë i të skuadrës i lojtarit Hamati, dy gjuajtje të lira për Shkodranët, dhe nga distanca është Vos. Milatovic kërkon të qetësoj disi organizatorin e saj, Pelisër, e ka thirrur, e ka këshilluar, ka humbur gjuajtën e parë të lirë Vos. Po, kështë të teksova për, po, po. Ano?
Evans. Për plasët topin e koshë dhe ka zëtëruar topin lojtar e Teutës Durrësit. 29 Vaznia, 26 Teuta. Pikërisht kemi theksuar dhe gjatë transmetimit e shikoni dhe ju të dashur telespektator. Shestani për 3 pikë. Ka gabuar ndërhyn Durrësakët e kanë zëtëruar topin. Pra duhet të mbulohet Hysena Golli. Është lojtari i kyçi skuadrës Durrësake, ku veprimet e tij poshtë skuadrës Vaznis janë me të vërtetë mjet decizive për skuadrën e Teutit. E Teutës dhe është pikërisht Hysena Golli i cili ka dhuruar pikë të shmuara skuadrës Durrësake. Dhe tani shkodranët tentojnë të mbulojnë Hysena Gollin, por Hamati tregon kundrejt 29 skuadrës Vllaznis, pushimi kërkuar nga trajnimi Teuta Goga Basket ishte Hamati, i cili ishte mjaft i sakt në depërtimet e tij. Dhe krahas Hysena Gollit, një mbulim i rrejt duhet edhe Hamatit, i cili është një basketbollist me vlera dhe e një mirë ambienti shkodran. Vllaznia me topin zotrim Shestani në pas Hudson. Për shëri Shestani, skeme buku skuadrë shkodrane, 6 sekonda, 5, 4, ka shënu, ka gjuajtur Hudson, për plasë e topi rëthunazës, ka shënuar Vllaznia, Durrësakët me topin zotërin, Pelisar. Hysena Golli, gullon nga Evans, nga distanca, Michael, ka gabuar Hudson. Harrison, për sëri ka bojnë shkodranët, vos shtatlak, e ka zëtuar topin, te për luftarak, më pas Shestani, bulohet rejt nga mbrojtë e Durrësake, kërkojnë diçka shkodranët, me gjithat e ka vazhdua loja. Bakish, më pas Hamati, bulohet nga mbrojtë e shkodranët, një pësak, zëtërojnë topin lojtarët, e Vllaznisa, Harrison, hapat e ti, dhe përton të koshi duke detyruar Michael të ndërin në mënyrë të gabuar dy gjuajt e tjera për skuadrën Vllaznis pas depërtimit të vës. Ripreskon në këto momente trajneri Vankovic e rallët i skuadrës, largohet Shestani dhe vendin e tij e ka zënë Thomas. Isaac Harrison në goditën e parë të lirë, 30 Vllaznia, 28 Teuta. Dhe gjuajtjen e dytë Isaac Harrison ka shënuar skuadra e Vllaznis ikën e 31, 28 Teuta, 31 Vllaznia. Durrësakët rifillojnë lojën nga via fundore. Bakic, Hysena Golli, mbrojtja zonale mjaft e mirë skuadrës Vllaznis në këto momente, dhe përton Pasha, ka ndërhyrë me sa duket Hudson. Fare pranë aksionit gjyqtari Ervin Koçi ka dalluar gjithçka. Dy gjuajtje të tjera për Pashën e Teutës. Gabimi i tretë i Hudson. Sak Pasha në gjuajtjen e parë, duhet bëjnë kujdes basketbolistët shkodran. Me faullet e tyre, organizatori Hudson tashmë pambaruar periudha dytë është pikërisht me 3 personale. 31 Vllaznia, 30 për 1 me Hamatin, kombinon Shkudazi me shokët e tij. Thomas për 3 pikë, ka gabuar, topi preke për fundit e nga Durrësakët, Hysena Golli në kosh, ka larguar topin një zhvijeve ku vizuizet fushës. Nga vija fundore topi për shkodranet. Hudson, Evans. Përsëri Hudson. Mjaft teknik, ishte rrjellën, ndërhyn Durrësakët, ja kanë rënduar topin. Hamati. Isaac Hamati. Një dy pikë i bukur i Hamati. Kalon Teuta në avantazh. Dyti Hamati. Gabimi i dytë personal. Ka gabuar Hudson, gjuajtjen e parë lirë.
dërse në dy ditën tregojt i sakë. Barazojnë shifrat, 32 vlaznia, 32 të uta. Dursa këtë me topin, zotërin. Pelisa. Kisena goli. Hamati në pas Bakic, kambulimin e Harrison. Dojtë zonale e vlaznis. Pasha. Lec Farkoshi Bakic. Vlaznia në mkosh, vos, 2 pik tjera për skuat e vlaznis. Pelisar. Në pas Hamati. Përse i Pelisar, gullohet rrep nga Harrison. Kemi në shkurta si me Hamati. Dhe frejnë një bukurat e Hamati, në mkosh ka gabuar. Gabojnë dhe shkodranet. Përse i Hamati, i sakt në goditin e ti. Shtatë për Teutan dhe Vlaznia, koshi bukur. Një 37 Teuta. Bakic. Hysen a goli. Në fejni bukër i Pashës, e gjithate ka gabuar në momentet e fundit Pasha, ka dëju në mënyrë të gabuar në adres të shtaplart i skuadrës shkodrane, Evans. Dy goditje të lira për Vlaznin. Dhe këtë e ka fituar pikërisht Evans, poshtë koshi i tij. Largohet Hysena Golli e Pasha, duke zënë vendin e tyre pikërisht Rame dhe Michael. Evans dy gjuajtje të lira, ka gafuar në të paren, e çuditërisht, lojtarët e të dyja skuadrave, personalin e parë, e kanë gabuar. Të shohim Evans në të dytën, ka shënuar. 37, 37, e kuj libar i plon. Ndeshje rival është, ndeshje e bukur, e luftuar fort nga të dyja skuadra, të cilët kërkojnë të rëmbej fitore në shmua njëra tjetërës. Kanë goditur dursakët dhe i koshë shkodran, kanë gabuar, e zotrojnë në gojtat, e Vlaznis dhe Thomas, mjafti zhërbjelo Thomas, në pas Hudson, a për koshit Vos, ka shënuar Vlaznia. Ka shënuar Vlaznia, 39 Vlaznia, 37 e uta. Dursakët, Rame. Nga distanca për tre pik, Bakic. Nuk ka shënuar, e kanë zotruar shkodranet. Mjafti shpejt Hudson. Gjithë një Hudson, poshkoshit, ka gabuar. Duhet të jetë me i qartë në aksionet e ti, organizatori skuadrës Shkodrane Hudson. Ka humbur 2 pik, duke i dhuruar 2 pik skuadrës Dursake. Pelisër pas e këndër tulmi, ka shënuar 39 Vlaznia, 39 Teuta. Barazohen shifrat, përsëri. Harrison më pas Thomas. Vos ka gabuar për sri Shkodranet, Bakic, ti puqishën Bakic të në kosh ka shënuar. Në të në pushim, madhjem fali ka përfunduar pjesa e parë. Bëhet gati të startoj pjesa e dytë. Vlaznia Teuta në Qazim Tervishi, pjesa e parë, dy periodet e para, kanë përfunduar 21 Teuta, 39 Vlaznia. Dhe sa po ka startuar pjesa e dytë dhe topin e parë e luan skuadra Dursake. Griffin, Michael, ka shqetësimin e Evans, e mbulon rrept Evans. Ka shënuar Michael, konteston publiku, me gjithatë Dursakët kanë shënuar 2 pikët e para në periodën e tretë. 23-39 për Teutën. Vos për Shkodranën, në pas Hudson, Shestani, kapiteni Vlaznis. Vos, Hudson, mjaftë bukur Hudson, në pas Shestani. Dhe për një bukur basketbolist e Shkodranë, penton Thomas dhe një Shkodranët, Vos, në mkosh. Gjullohet, bulimi e rrep, Hamadi ka zëtëruar topin, në pas është Pelisër.
Michael. Po vjen Shkuda si me Hamatin. 5 sekonda, 4 sekonda, 3 nga aksioni, 2 dhe çfarë veprimi i bukur i Hamatit. 45 Teuta. Ka shënuar dhe ka fituar të drejtën e një gjuajtje tjetër. Pasi ka shënuar vos, Hamati ka ndërhyrë në mënyrë të gabuar. Në gjithatë Evans e ka zëtruar topin për para duarve të Michaelit. Shestani, vos në kosh, ka shënuar. Jo i vreqën koshin me gjithatë gjuajtje tjera. Konteston publiku, konteston tajneri Ivankovic me gjithatë koshi është i pavlefshëm. Madje topi nga vija anësore nuk kemi gjuajtje tjera. I pavlefshëm koshi për skuadrën shkodrane, me gjithatë ka fituar të drejtën e topi nga vija anësore. Ka rinisur loja, përsëri vos më pas Thomas. Nën kosh Evans, ka shënuar Evans. Ka shënuar Evans, 23 pasnia, 45 Teuta, ndeshje rivalesh, mjaft e bukur, e luftuar fort nga të dyja skuadrat. Michael. Hamati. Gjithë një Hamati, 3 sekonda, ka gabuar, e ka zotruar basketbolistë shkodran topin. Thomas, më pas Vos, Hudson, shmang bugur Pelisër, më pas për 3 pinë Shestani, ishkëllqyre Shestani dhe ngre pesh publikun në qazim dervishi. 26 vaznia, 25 Teuta. Dursakët me topin zotrim, vëshlima në qazim dervishi. Isak Michael nga distanca, 3 pikë për skuadrën e Teutës. Po rrethohet nga Bashkit, çfarë koshi Bashkit dhe ka përfunduar, ka rëshitur në parketin e Qasim Dervishit. Shpresojmë të mos kemi ndonjë dëmtim serioz. Hudson. Thomas. Mbrojtja rreth të lojtarëve të Teutës dhe ka ndërhyrë në mënyrë të gabuar Hysena Golli, madje ka rëshitur duke i shkaktuar me sa duke një dëmtim basketbolistit Vos. I çuditur në veprimin e tij Hysena Golli, me gjithatë duhet thënë ka ndërhyrë në mënyrë të gabuar në adresë të Vos. Mbulimi rrept, ndërhyrje e gabuar, dy gjuajtje të lira për shkodranën. Lojtari momentin për Vllaznin në këtë moment është pikërisht Vos, i cili lufton mjaft fort, mjaft mirë në të dyja tabelat. Shalbama. E çuditshme, çuditshme. Këtë kemi ishte dy gjuajtje të lira për lojtarët e Dursak, një gjuajtje e lirë për lojtarët Dursak dhe topi i takon basketbolistëve Shkodran. Gjuajtje e lirë këtë momente për basketbolistëve Shkodran, pas asaj të Dursakve ka gabuar Vos. Dy gjuajtje të lira për Vos, ka gabuar në parën. Në të ditën 27 Vllaznia Pankovic ka të rritur në stol basketbolistin Vos për të parë gjendjen e tij dhe për të qetësuar disi në minutat e tanishme. Dursakët, Hysena Golli në kosh, ka gabuar, mbulohet rreth nga shkodranët, e kam rëmbyer topin dhe niset Hudson. Pason për tek Thomas, dhe për një bukur i ti, për sëri Hudson me topin zotrim. Bukur Hudson! Ka ndërhyrë Bakic. Përskua dhe ndursake në mënyrë të gabuar në adres të Hudson. Topi për lojtarët e Vllaznisë, gabimi dyti Bakic. Lëvizje në stolin Shkodran, shohin Bekteshin.
dhe këteshin kushën e lojës duke zënë vendin e Shestanit. Duar tërkitet kapiteni Shkodran. Topi i takon lojtarëve të Vllaznisë, Hudson, më pas Evans, Thomas, Paslia, asnjë hapësirë në mbrojtën dursake, Hudson. 4 sekonda, ka goditur! Në unas topi. E zdo të rojnë dursaket. Michael, ka gabuar Michael, e kanë zëtruar Shkodranë të topi. Thomas për 3 pik, kanë gabuar dhe Shkodranë. Gabime të një pasnjëshme të lojtarëve të dyja skuadrave, i nervozuan këto momente trajneri Ivankovic. Harrison, jashtë vijeve ku vizuset fushës. Michael. Dhe për një bukur, dhe për një bukur i Rames, duke në zjedhë nënë kosh Michael i cili ka. Duhet teksuar skuadra dursake, mban vëndin e parë në tabelën e klasifikimit, ndërsa Vllaznia është me vëndin e tretë, në pikë barabarta me skuadrën e Partizanit dhe Goga Basket. Michael, ka shqetësimin e Evans, i cili ka ndërhyrë, e gabuar ndërhyrja e tij. Topi nga vijancore për skuadrën dursake, gabimi i dytë i Evans, gabimi i dytë personal. Rame nga vija fundore, rinis lojen, pason shkurtazi për tek Michaelit, 27 Vllaznia. Hudson, Harrison, ka goditur, ka bojnë shkodranët. E kanë zëtruar dursakët topin. Mjaftë e mirë perioda e tretë për skuadrën dursake, zhgënjejnë Shkodranët. Rame nga distanca, për 3 pikë, ka gabuar. E ka zëtruar topin Shkodranët, Evans më pas Hudson. Gabojnë dhe Shkodranët, e çuditshme, gabime elementare. Përfitojnë dursakët, Rame përsëri nga distanca, 3 pikë për... Ka gabuar pak sekonda më parë, nuk ka falur në të lojë diferenca. Përsëri ka bën Shkodranët. Ka ndërhyrë Michael, ka shëtësime Bekteshit. Ka shënuar Michael dhe Bekteshi ka gabuar. Ka ndërhyrë në mënyrë të gabuar, duke i dhënë të drejtën dhe të një... Ka cilësi në regjirë në saj skuadra dursake. E jo më kotull heq tabelën e klasifikimit. Ka shënuar Michael, duke shënuar pikën e parciali skuadrës dursake. Ka gabuar këj i fundit me gjitha tërë topi, preket nga Bakic, topi nga vijancore për Vllaznin. Vllazani kombinon shkurtazin me Paslin, i cili ja rikthen topin Vllazanit. Ka gabuar Bakic, plotësohet numëri 5. I gabime për skuadrën dursake, gjuajtje tjera për skuadrën e Vllaznisë. Vllazani, 2 të tilla, 3 gabime Bakic, 3 Hudson. Gabon Vllazani. Nuk është momenti që basketbolistët shkodranë të bëjnë gabime tilla. Ka shënuar në të dytën, 28 Vllaznia, 61 të Uta. Pelisër. Shkurtazi Pelisër me Michael, më pas Rame, nga distanca për 3 pikë, ka gabuar. Topi jashtë vijës fundore, i takon basketbollistëve Shkodranë, Bakic, ka përfunduar së bashku me topin, jashtë vijeve kufizuese të fushës. Vllazani, nisë skuadra Vllaznisë. Kërkon të luhet shpejt trajneri Ivankovic, mbrojt mirë skuadra dursake, mbrojt e zonale, mjaft mirë. Shestani kërkon për 3 pikë, kombinon shkurtazi me Paslia në kosh, ka shënuar Paslia. 50 Vllaznia, 61 Uta.
Bakić me pas Hysena Golli. Michael Rame, një bukur për tek Michael. Bakić për 3 pik. Ka gabuar, ka zotuar Lazani me pas pastrimi, me pas e ishe pastria, me pas Lazani. Topi për tek Rakaj, Bekteshi për 3 pik. Argabini Bekteshi. Zotrojnë Dursaket me gjithat e ka gabuar. Skuada Dursake i vëmëndshëm pastria me pas Shestani. Gjuan për diti, ka shënuar. Ka shënuar duke i dhënë pak të marrje skuadrës të Shestani dhe duke ngërur disi ambientin në Qazim Dervishi. 52 Vllaznia, 61 Teuta. Ullet pak sa diper. Tajmir i skuadrës Perin, i cili kemi mësuar është i dëmtuar. Bakić, mbulim 1-1. I basketbollistëve Shkodran. Bakić ka shqetësimin e Bekteshit dhe ka shmangur për një moment. Sharkullojnë topin basketbollistët Dursak. Kërkon ta mbajnë topin deri në sekondat e fundit dhe ka shënuar Pelliser i sakt në depërtimin e tij. 3 sekonda kishin mbetur, shënon Teuta. 63-52. Bekteshi më pas Rakaj, ka shqetësimin e Pashës. Shestani bulon mjaft mirë Pasha. Bekteshi për 3 pikë. Për sëri ka gabuar Bekteshi. I vëmëndshëm pastia. E ka rëmbyer topin. Më pas Shestani. Nën kosh ka shënuar Shestani. Veprim i bukur i Shestanit. Ka shënuar 2 pikë për Vllaznin. 54 Vllaznia, 63 Teuta. Hysena Golli për Dursaket. Më pas Michael. Pasha. Hysena Golli kombinon bukur me Bakić, i cili ka fluturuar së bashku me topin. 2 pikë për skuadrën Dursake, 65-54. Lazani me pas Bekteshi. Rakaj. Por vatet e futet brenda koshit. Kam ndërhyr Dursakët. Ishte Michael në mënyrë të gabuar në adresë të Rakaj, i cili ka fituar të drejtën e dy gjuajtjeve tjera. Gabimi 4 për Michael. I nervozuar në të momente, trajneri Miljatovic me Bakić. Ka gabuar Rakaj në goditën e parë të lirë, shumë gabime nga basketbolistët e të dyja skuadrave përsa i përket gjuajtjeve tjera. Të shojmë rvajtjen e dytë të Rakaj, ka shënuar 55 Vllaznia, 65 Teuta. Gjithnjë në avantazh skuadra Dursake. 1-1 mbulimi i basketbollistëve Shkodran. Pasha ka shtecimin e Bekteshit. Dhe ishte me sa duket Pasha i cili së bashku për të përfunduar aksionin skuadra e Vllaznis. Lazani bulon mirë Pasha. Në pas Paslia. Paslia mbulon rrit skuadra Dursake. 5 sekonda. 3, 2. Ka goditur Paslia. Ka gabuar dhe perioda e 3. Skuadra e Teutës 75 Teuta. Perioda e 2 ka përmunduar me 2 pikë diferencë. Thellohet në këto momente. Toni është mjaft i fortë dhe pa përjashtim të gjitha skuadrat janë përforcuar së tepërmi dhe do të kemi një rivalitet mjaft të fortë përsa i përket titullit kampion. Paslia, Shestani për Shkodranët. Ulohet rrep Shestani, ka goditur. Ka ndërhyr në mënyrë të gabuar njëri për basketbolist dhe skuadrë Dursake. Me sa duket është Bakić, gabimi tret i ti. Gjuajt e tjera për Shestanin. Ka realizuar parën. Në pak vështirësi, me gjithat e topi, është brënda Unazës. 56 Vllaznia, 65 Teuta, shënon dhe një dite në Shestani, 57 Vllaznia, 65 Teuta. Bakić, Hysena Golli. Pasha.
Përsëri Durrësaka, Hamati. Kërkojnë hapa basketbolistët Shkodran me gjithatë gjyqtarët. Me të drejtë kanë vendosur që fauli i takon basketbolistëve Shkodran dhe topi është për lojtarët e skuadrës Teutës. Hysena Gollin, bulim 1-1 me Faslin, ka ndërhyrë në mënyrë të gabuar Faslia, ka gabuar dy gjuajtje të tjera për Hysena Gollin e Teutës dhe gabimi i tretë personal për Erjon Faslin, skuadrës Llaznis. Largohet Pelisër, vendin e tij e ka zënë Rame. Po janë dy organizatorë të mirëfillt për skuadrën Durrësake, Rame e Pelisër, lojtarë me mjaft vlera, me mjaft cilësi. Ka shënuar me personalin e parë Hysena Golli. Ka realizuar dhe të dytën. 67 Teuta. Faslia për Llaznin. Shestani. Për 3 pikë Lakaj, ka gabuar, i vëmën që Mutson, e ka rëmbyer topin. Gjithë një Mutson, për konë më të vështirën, ka gabuar, gabojnë dhe Durrësakën, Llaznia, Shestani, nën kosh, dhe për i di blokur, ka shënuar Shestani, 2 pikë për Llaznin dhe personale. Kapitini Shestani në të moment është një impuls për lojën e skuadrës Llaznis, te për luftarak, te për teknik. Dhe për mbukur me topin, ka shënuar në këto momente, me gjithë se imbulluar rrejt nga mbrojtja Durrësake, ka shënuar dhe ka fituar të drejta një goditje të lirë, të cilën nuk e ka shënuar, po e zotrojnë topin përsëri basketbolistët e Llaznis. Llazani, qarkullojnë topin Shkodranë, 8 sekonsht, 6, 5, Hudson një tisak, 3, ka shënuar Hudson, qëfar dhe primi, qëfar dhe primi Hudson! Dizet atmosfera në Qasim Dervishi. Dizet atmosfera pas këtij veprimi të shkëlqyer të numrit 1 të Llaznisë. Organizatori Caj Hudson pritet një atë prejti. Ka shënuar pikërisht në moment tar. 67 Llaznia, 67 Teuta, 61 Llaznia, goditje lirë për Llaznin. Ka shënuar Hudson, 5 pikë diferenca, shkurtohet në maksimum. Topin Durrësakët, bëshëllima në Qasim Dervishi. Rame, shkurtër për Tek Michael, ka depërtuar, ka shënuar. Emocionet shumëta, takimit për i vjen fundi, është perioda e 4. 7 pikë për para, skuadra e Teutës, 62-69. Hudson, Llazani për 3 pikë, ka shënuar Llazani, ka shënuar Llazani, 65-69. Rame për Durrësakët, bulohet rrem nga Paslia, por Rame është i shkëlqyer. Rame veprimshme për skuadrën e Teutës, 71 Teutës. Gjithë një Hudson, ka gabuar për një moment, nuk e zotëroj topin, Paslia me gjithë se në gjendje vështirë, u mundua të zotëroj me gjithatë Rame, e ka zotëruar i saktë Rame, ka ndërhyrë Shkodranët me gjithatë Rame së bashku me topin, përfundon jashtë vijës fundore, kërkon diçka të gjyqtari i takimit, me gjithatë topi i takon basketbollistëve të Llaznisë, zëvendëson Paslia Evans në lojë. Ovacionin Qasim Dervishi. Llazani, kapiteni Shestani me topin e përduar. Evans, bulimi rrejt zonal skuadrë Durrësake. Shestani për 3 pik. Kanë topi, ka prekur hekurin. Punazën e koshit nuk përfundon brënda ti. E kanë zëtëruat Durrësakët. Rame, kërkojnë minutat i shfrytëzojnë në maksimum, sekundat në maksimum, aksionin në maksimum basketbolistët Durrësak. 9 sekunda nga aksioni, Michael, ka ndërhyrë në mënyrë të gabuar Evans. Poshtë koshit Michael e kërkoj bukur faulin, Evans ka ndërhyrë. Topi nga via fundore për basketbolistët
e të utës Bakic, në momente ka do ju shëstani. Dy gjuajt e tjera për skuadën dursake. Ishe Shestani i cili ka bërë ndërhyrjen e gabuar pak çaste më parë. Bakic kërkon qetësi. Ka gabuar në të parën. Ka gabuar Bakic në goditjen e parë të lirë. 71 Teuta, 65 Vllaznia. Gjuajtja e dytë e lirë për Bakic, ka gabuar në të parën. Dhe në të dytën ka gabuar, po ndërhyn mjaft sakt mbrojtja skuadrës së Teutës. Ka shënuar Rame. Shtanë dhe luaj pak më shpejt. Takimit po vjen fundi. Dursa këtë duke përfitoj Vllaznia. Duhet të luaj më shpejt të përfundoj aksionin. Ka gjuajtë Vllazani, shkëllqyer. 3 pikë të tjera për Vllaznin. 68 Vllaznia, 73 Teuta. Hamati në nënkosh, dhe primi bukur, ka shënuar Hamati. 75 Teuta, 68 Vllaznia, Vllazani. Gjithë një Vllazani. Një atë bukur për të kevan, si cili ka goditur. Ka gabuar, nuk duhet të momente Vllaznia të kryje i veprime amatoreske. Rame. Hamati me një mbrëmje mjaftë të mirë sportive. Hamati ka fituar të drejtën e dy gjuajeve tjera. Hamati ka detyruar Hudson të ndërhyjë në mënyrë të gabuar. Do shta lojtari kyç në periudën e katërt është Hamati për dursakët. Dy gjuajeve tjera për Hamatin. 75 Teuta, 68 Vllaznia. Ka gabuar gjujtën e parë Hamati. Gjuajtja e dytë e lirë për Hamatin. Ka gabuar dhe në të dytën Evans Frankoshit e ka zotuar topin. Niset Vllaznia, Lazani. Kërkohet luajë shpejt nga trajneri. Përsëri Lazani. Nën kosh, po ka gabuar. Ka gabuar dhe vos me gjitha të Vllaznia. Në sa duket ka fituar të drejtën e dy gjuajtjeve tjera. Ishte Barakia i cili ishte poshtë koshit, i cili ka fituar të drejtën e dy gjuajtjeve tjera. Ka gabuar Barakia, çfar gabimesh. Ka gabuar në goditjen e parë të lirë. Ka shënuar në dytën. 69 Vllaznia, 75 Teuta. Duhet mbulim një për një basketbollist dhe shkodran. Është të domosdoshme në çastet e fundit. Dursa kërçakullojnë topin dëndur dhe në sekundën e fundit aksionit. Hamati. Fatmirësisht për skuadrën e Vllaznis ka gabuar Hamati. E zotojnë topin shkodranët. Hudson, një bukur. Barakësia dhe tjetër gabim i basketbollistëve dursake. Dhe Barakësia ka fituar të drejtën e dy gjuajtjeve tjera. Duar trokitet Lazani nga publiku shkodran, largohet, është ulur në stol dhe vendin e tij e ka zënë Thomas. Ka shënuar Barakësia në gjuajtën e parë tjera. Duar trokitet nga publiku. 70 Vllaznia, 75 Teuta.
i përqendruar para që janë këto momente. Ka gabuar dhe nën koshe Evans, shtatlapi Evans, të tërguaj me i vëmënshën, mund të zëtërën të trupin, me gjitha dhe tursakët e kanë zëtërin plonë. Organizatori saj Rame, minutat, sekundat, kërkon t'i përfitoj të Uta, kërkon më i kën nga distanca, ka gabuar, nisë të nshkodranet, Thomas, timin e pashës, përsëri Thomas, më pas Hudson, shmangbukur Peniser, dhe njërë nshkodranet, Shestani, por ka gabuar Shestani, nuk është moment, e zotrojnë nshkodranet dhe njërë, ka bojnë dursakët, 5 sekonda, Shestani, 2 sekonda, ka goditur në qasët e fundit, nuk i binde topi duarve të Shestani. Araksia ka shënuar, një kosh vënd diptar, entuziasën i alë të konqëm. Në momentin më të mirë për skuadën, e Vlasnis ka shënuar për Araksia. Dhe që farë entuziasmi, farë entuziasmi të dashët e gjuar për qasim dërvishi. Ka shpërthyre qasim dërvishi. Tifozëria Shkodrane, 72 Vlasnia, 75 Teuta. Një goditje e lirë për Barakçin, i cili ka shënuar një kosh me të vërtet vendimtar. Goditje e lirë për shënuar Barakçin, ka shënuar. 73 Vlasnia, 75 Teuta, e cila e ka topin. Për shëllimën që asim dervishit, për të dekurajuar basketbolistët tursak. Me gjitha të ata janë me përvoj, e luajnë topin. E kanë zotruaj, Michael, ka shqecire për Arqis, e kanë zotruaj, Shkodranë, Shestani, ha, pa të prejtë ati, vës, më pas, për shpar ka gabuar, jo e vëns, jo në mënyrë të tilë, duhet të barazon të shifrat, ka gabuar në momenti dhe njëptar, e zotrojnë dursakët, hyshtë në gulli, ka mbulimin e vëns, i kanë dorhyrë, e vëns e ka prejku topin për hirtë të fundit, dhe topi da kon nga via fundore, basketbolivise Dursak, dhe 3 minuta, 35 sekonda, emocione shumëta. Vlasnia në qaset e fundit ka përmishtuar në gjeshëm lojnë e saj, për Evan, pak qaste më pari, kishtet e gjitha shanset në dorë barazonte. Gjuajnë Dursak nga distanca, kanë gabuar, e zotërën Shkodranët, nisën Hudson, 20 palatit sportin qazim dervishi, Hudson, e qarkullon bukur topin, më pasës që Thomas, ka gjuajtur në kosh, ka ndërju dursakët e ka rëmbyer topin. Nisën këtë moment e skuadur dursake, Rame, me mjapë përvoj, Rame, dhe si e ka ndërë të lirë dursi Shkodranët, i vetëm në kosh ka shënuar 2 pikë të shmuara në momentin vetimtar, duke dhe në qëtësi skuadur dursake. E kanë zëtruar shë njërë të gabuar, gjigandi Hudson Agolli. Kërish, kun kanë betur dhe 2 minuta 54 sekund aloj, gabimi 8 personat për Hudson Agollin dhe Hudson, ka të drejtën e 2 gjuajtjeve të lira, 73 Vlasnia, 77 Teuta, ka shënuar Hudson, duar të kitje në qazin dervishi. 74 Vlasnia, 77 Teuta. Gjuajtje e lire 2 për Hudson, duhet të ruaj qëtësin. Ka gjuajtur, ka ndërhyrë basketbolistët në vazhdim se kanë shënuar. Dhe ishte fyre Hudson! Hudson të di, 77! Vlasnia 77 e Uta! O që përndisht që të da që qikuet! E shkëllqirë Vlasnia në momentet e fundit! Vakit! Ka ullur disi entuziasmi, me qita të niset për sëri Vlasnia! Hudson për të pikë, ka gabuar, nuk duhej Hudson, duhet të organizohet sulmi për skuadën e Vlasnis. Ka shënua skuadët e Utës 2 pikë në avantaj, 79 e Uta, 77 Vlasnia, Rame për të pikë, ka gabuar, por të pavëmendshëm për shkoshit Shkodranët dhe Rame. Lojtari kyç Rame, duhet të mbulojnë në Rame në basket momentalisht, qëtësin skuadrë dursake. E ka rinisur topin nga via pundore, basketbolistët e Vlasnis është Hudson. Pritët shumë për ti, Evans. Pason për të Thomas, ka ndërhyrë dursakët, prej këtë topin për fëtë fundit herë nga ta. Ishte pikër ishë numërë 10 të Pelisër, topin nga via pundore i takon në Vlasnis. Evans. Hudson,
Шестани. Пошкоши Шестани. Мер Бараксия. Кашонуай. Бараксия Кашонуай. Тупите ута пер пара. Булим не пер не баскетболи за плазни. Дуат моменте те фунди. Дуат на моменте те фунди. Дюсе на голи. Не пас раме. Майкл. Përsëri Michael, kam bulime rrejt të paracinës dhe në mënyrë të gabuar Michael, që ditërish ka gabuar më pari basketbolist me 5 gabime personale, 1 minutë e 20 sekonda, 2 pikë para të uta, 79-81, shkodane me të opin zotërin, Hudson, Hudson ka gjuaj, e shkë të gjë Hudson, 81-81, emocionet e jashtë zakonshme, ovacionet që asim dërvishi, Rame, ka gjuaj nga distanta Bakic, e së të të topi Shkodranët, vazh njëja me topi së dotërim, 59 sekonda, Hudson, vazh njëja, i tërë për plati sporti, tërë të fëzëria në këmë, emocionet e jashtë zakonshme, Barakira, vazh njëja në avam tash, 83-81, oqë për ndeshje, oqë për takimi, emocionet e jashtë zakonshme. Hysen a golli në pas Hamati. Bakic, 30 sekonda, Hamati, 31 sekonda, ka shënuar, o zosh për takimi. 83, 25 sekonda loj, emocionet e jashtë zakonshme. Publiku i të në këmë, vlasnia, vlasnia. I kemi përjetuar të emocionin që të jene që asim tërvishi, po josti në natën e sonëve për Balte Utas. Hudson, në momentin vendimtar. Një rëshitje e Hudson. 8 sekonda kanë vetur dhe dashur, teleshikues. 83 Vllaznia, 83 Te Uta, por ka gabuar Hudson në momentin vendimtar. Vetëm për ti nuk pritej kjo gabim. Me gjitha të edha i njeri është, ka emocione, ka rëshitur pas një veprimi individual, dytë personale të Uta, ka shënua në të pare. 84 të Uta, 83 Vllaznia. Pelisër në gjuajtjen e dytë personale, ka gjuajtur dhe ka shënuar 8 sekonda e 400, fare emocione, fare ndeshjesh. Entuziazëm në qazin tërgishi, Vllaznia ka të drejtë dhe luaj në stopin, Davi Ansore, kanë betur 8 sekonda e 400, 83 Vllaznia, 85 të Uta. Bulimet rrepta në zonën skuadrës të Utas, Hudson, kombinon shkurtës e me Barakcin, Hudson ka goditur, Hudson, kërkoj të bëj të pamundurën Hudson, njatë të malë distanca a gjuajtjes, shumë malë distanca a gjuajtjes, nuk duaj Hudson të vepronte në mënyrë të tjilë, të distancës pra për tërti ishe shumë largë, ka goditur. Albiti me topi në përduar, fton në ramen, ta zotëroj atë, ramen, bulon në replëj të ashko dram, Pelisër, kanë dërhyrë Hudson, dy gjuajtje të lira dhe Shpelisër, ai që nuk di të gaboj, ka shënuar në të parën 83-86, 1 sekondë e 100. Tepër i qëtë Pelisër, ka shënuar dhe në të dytën dhe Te Uta hipotekon fitore në qazin dervishi. Ka hipotekuar fitore në saj skuada. Tepër të gëzuar basketbolistët të dorsak, basketbolistët të dyja skuadrave, të cilët me të vërtet në kanë dhuruar një mbrëmje të shkëlqyer.